diante da gente, na sala, por facto que a pergunta aberta vai ter que ser pensada para ter presente. U bë një vit prej kur krye parlamentarit Ala Gjaferi hapi seancën në gjuhën Shqipe. Ligji për përdorimin e gjuhëve u fuqizua duke u shpall në gazetën zyrtare. Një pjesë institucioneve po e respektojnë ligjin dhe kanë vendosur tabelat edhe në gjuhën Shqipe, por një pjesë e tyre nuk e zbatojnë atë. Një pjesë e formularave në për institucione janë vetëm në gjuhën Maqedonase, por edhe tabelat një ashtu. Për ta vënë në zbatim ligjin janë formuar dy institucione, Agjencia për zbatim të ligjit dhe Inspektorati për gjuhën Shqipe. Drejtori Inspektoratit Fatmir Hyseni, i cili u zgjodh para gjysmë më muaj, i tha se ende po e kompletojnë ekipin i cili duhet ta shohë se apo respektohet gjuha Shqipe në për institucionet. E nga ana tjetër, u bë një vit, por ende nuk është formuar ekipi që do të inspektoj shkeljen e ligjit. Këtë së fundmi ka bërë zëvëns kryeministri Bujar Osmani, i cili para disa muajve doli me vetur, duke kërkuar logari se përse tabela agjensis për administrat është vetëm në gjuhën Maqedonase. Alo, dobar den. Bujar Osmani në trefë. Kako të direktorë? Da, ja vo sabota se javam, međutoа сакав да те прашам, бидејќи сум тука пред институција, та гледам ова таблава е едноязична само. Како ви е планот за менување? Drejtori Inspektoratit Hyseni tha se nuk dihet se sa do të jetë në numri inspektorëve që do të jenë në teren, por tha se do të ketë në dispozicion 10 milion e 200.000 denar para të ndara nga buxheti i shtetit. Numri të punësuarve dhe më thonë do në varet nga buxheti që është para parë, për momentin kemi një buxhet të vogël të themi, por besojmë që në të ardhmen. Buxhetin e kemi 10 milion e 200.000 denar, për afërsisht nëse zëdohet në euro, 180.000 euro, për atë do të mundohemi maksimum që ti bëjmë punësimet e para, pastaj inspektorati do tjetë aj i cili do të dalen teren, do të bikirja, se kompetencët e inspektorati do me thonë është bikirja inspektuese se të gjitha institucioneve në bas amandamentit 5 të kushtetutës e Republikës e Maqedonisë. Drejtori Agjensis për përdorimin e gjuhëve Ulber Sela tha se ka institucione që kanë refuzuar ndimën e agjensis, ndërsa një pjesë e tyre kanë kërkuar që të gjitha formularët të përkthehen në dy gjuhë. Do të lektorim gazetën, do më thamë të gjithë aktet ligjore dhe në ligjore që shkojnë shpallet të këshume ratë që shkojnë gazetën zyrtare, institucionet duhet i dërgojnë të ne për t'i lektoruar, që nga nesër fillon edhe afati, dhe ne i presim, jemi të përgatitur, dhe po ashtu edhe dilemat e cjeti kanë juridike, se ku duhet zbatot e nuk duhet duhet, ata vetëm duhet dërgojnë një email të këne, në mjetë posës e personalisht mund vinë dhe ne vasërim gjë gjë. Dyshje para një muaj, Komisioni i Venecias kërkoi që ligji për gjuhët të rishikohet dhe të shqyrtohet dygjusia në procedura gjyqësore. Qeveria ende nuk ka sjell vendim për përdorimin e gjuhës Shqipe në monellat, si dhe në uniformat e armatës së Republikës së Maqedonisë së Veriut, pasi që grupi i punës i cili duhet të veproj ndaj rekomandimeve të Komisionit të Venecias, ende nuk ka caktuar planin e veprimit.